Procesi i fiskalizimit ka vënë në vështirësi subjekte tregtare veçanërisht ato që operojnë në sektorin e turizmit. Muajt e verës përkojnë me kulmin e sezonit. Për këtë arsye, operatorët turistik nuk e fshehin shqetësimin mbi pamundësinë e vënjes në jetë të këtij procesi. Ne jemi në kulmin, në pikun, quhet pikun turizëm, përse i përket hoteleve bregdetare, ky është qeshor, korri, gusht, është piku i sezonit, do të thonë ne këto 3 muaj punojmë dhe kemi 9 muaj të tjera do të thonë në dispozicion për të trajnuar stafin, për të bërë të gjitha ato punë që duhet bëjmë. Kurse nga ngarkesa që kemi në këtë periudhë është shumë e madhe, pothuajse është e pamundur që ne të përgjigjemi të gjitha kërkesave që ka VKM-ja për procesin e fiskalizimit. Biznesi në përgjithësi dhe hoteleria në veçanti kërkon shtyrjen e zbatimit të kësaj reforme, shprehet përfaqësuesi i Shoqatës së Unionit Turistik Shqiptar. Biznesi në përgjithësi, po dhe hoteleria në veçanti kërkon që një shtyrje të procesit të fiskalizimit, për të filluar procesit të fiskalizimit duhet patjetër dhe një trajnim i stafit, duhen ndëruar sistemi që kemi aktualisht që punojmë i fiskalizimit. Ne edhe shoqata, si shoqata e Unionit Turistik Shqiptar, një nga shoqatat më të mëdha në sektorin e turizmit, e ka argumentuar dhe qartë në kërkesën që ka drejtuar Ministrisë së Financave këtë gjë, kështu që ne ka bërë një letër të hapur publike për këtë gjë. Pjesë e rëndësishme e këtij procesi mbetet edhe kosto shtesë për subjekte tregtare. Kosto sigurisht që ka atë rëndësinë vetë, domthonë patjetër që ne rëndohemi për sa i përket kostos, jo vetëm hoteleria, por çdo biznes do ketë një kosto shtesë. Ndërkaj, së fundmi, drejtuesi e tatimeve, Delina Ibrahimaj, ka bërë me dije se nuk do të ketë shtyrje të afatave për të nisur fiskalizimin, por vetëm në lidhje me vendosjen e masave administrative, pra gjobave.